Shfaqet fillimisht si dhimbje shpine, ekspertët paralajmërojnë për vrasësin e heshtur. Kanceri i pankreasit njihet si vrasësi heshtur sepse është e vështirë të diagnostikohet herët. Nuk shkakton asnjë shenjë apo simptom në fazat e hershme. Kjo është edhe arsyeja pse është kaq e rëndësishme që të jeni të vetëdijshëm për simptomat që shfaqen. Simptomat më të zakonshme të kësaj sëmundje përfshin dhimbje barku, dhimbje shpine, humbje peshe e pashpjegueshme, dispepsi, humbje oreksit, lodhje ekstreme e të tjerë. Gjithashtu, kanceri pankreasi diagnostikohet shumë vonë. Ekspertët theksojnë se kur shkoni tek mjeku pasi përjetoni simptoma, kanceri ka tendencë të jetë i avancuar. Diagnoza e vonë është e barabartë me mbijetesën e dobët. Vetëm 8 nga 100 njerëz me kancer pankreatit mbijetojnë në 50 dhe çelësi për ta menaxhuar atë është se më herët të bëjnë diagnozën. Aq më shumë ka të ngjarë që të kemi operacion dhe kimioterapi dhe gjasat për mbijetesë rriten, thotë doktor Mark Taylor.